Përshëndetje shikues nderuar të televizionit Bonjë, përshëndesim nga studio jon, ne jemi në rubriken intervista dhe patjetër gjithmonë kemi kënaqësi që të zhvillojmë intervista me bashkëvendësit tanë, të cilët edhe pse jetojnë në mërgime patjetër kthehen me lindjes edhe gjithmonë edhe me punë dhe vepra të ndryshme dhe kemi kënaqësinë që sot të kemi në fakt së bashku me ne profesorin Gjon Frani Veza, i cili është një studiues dhe patjetër kështu kemi rastin që të njoftohemi edhe për jetën të cilën tashmë 40 vjet ku jeton në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, por gjithmonë pa harruar edhe çështjet shqiptare pasi që janë 10 libra të cilët kanë të bëjnë me historinë kombëtare shqiptare. Zoti Veza, ju përshëndetje, faleminderit që pranuat ftesën tonë të jeni pjesë emisioneve tona, pa tjetër për të njoftuar më shumë edhe për jetën tuaj dhe veprimtarinë tuaj. Përshëndetje, ju falemndroj. Fillimisht me lejonin të falemndroj, të përshëndes edhe për ftesën që më keni bërë. Gjithmonë nderim e respekt e vlerësim për ju dhe për stafin e për radion e televizorit Bojini. Atëherë para se të ndalemi tek veprat tuaj, besoj se disa nga ata të cilët na ndjekin edhe kanë pasur mundësinë edhe që t'i lexojnë ato, patjetër janë bërë promovime të ndryshme, të cilët kanë folur edhe të tjerët për veprat tuaja, por gjithsesi ne dëshirojmë që të njoftohemi me ju personalisht para të gjithë kësaj. Kështu që do ju kthej shumë vite më përpara në fëmirin tuaj këtu në Malsi. Do të thotë mund na tregoni pak për jetën tuaj. Po unë jam Gjon Frani Veza, prej Kshevit i lindur në Kshevën, në Kshev të Grudës. Kështu unë në moshën 5 vjeçare fillova dhe shkollat, në shkollën fillore, në zyrmat e para në shkollën fillore në Kshev, pashtu unë mbarova 8 vjeçare në Ars, në skorrasit të Trabinit Hotit. Vazhdova ashtu unë edhe gjimnazin, 3 vjet gjimnazi mbarova në Ulsin, mbarova maturën 12 vjeçare në Klin të Kosovës. Mulla rasti se të marrë dhe studimet filozofike dhe historike ku i mbarova në vjetin i mje nasi në të letën, filozofi dhe histori në Macedoni, në shkupin e Macedonis. Më ndëj, me barimin e fakultetit dhe të universitetet atje, dëshërosha din për të punësua në Tetov, kështu në vjetin i mje nasi në të letën, dëtërova se të marrë dhe në grimet, kështu në për shtetet e bashkuat Amerikës të New York. Atëherë duhet të di, do të thotë, si erdhi ajo ideja që të përfundoni shkollimin e lartë për filozofi? Dhe kishin mbështetjen edhe të familjarëve, si erdhi e gjitha? Unë e vërtet përbush për stipendionin të falëndruar Nikol Diskeci se ishte daja i nanës, ishte punonte si deputet, punonte në Podgoricë, ku e mora stipendionin për 6 vjetë në Shkup. Edhe kështu më radhë, fillova studimet atje, dhe mbarova me pa vështirësi, edhe pse baba im kishte shumë fëmijë, ishim 11 fëmijë, me po dhe tjertë ishin në fakultete, se e vla Marko, Perit e tjerë, por vetë isha, kisha si e pedale edhe në qytetet e mlaja të Jugoslavis, dhe kisha si e studimet ku janë të plota. Edhe në realitet ashtu dhe vazhdova fakultetet dhe mbarova me sukses. Në sukses fakultetin, universitetin, në Shkup, Macedonisë. Dhe si ju kujtohet ajo koha, kur ishit pikrisht në Malsi para shumë viteve, po pa tjetër edhe ajo jeta studentore dhe në të cilën ju e keni përfunduar në Shkup? Vërtet në atë kohë, ishte një jetë shumë e bukur, se ishte malësori i Malsia të gjithë ishim dhe bene, për katunit ishte pilota, me din mosha, me të ri, me të reja, ishte një zeni e bukure, jo e mënyrë ekonomike, por e mënyrë shëqërore, e mënyrë afert, me shpirt, me zemër, gjithë kur të do të afrote, realishte, edhe pse ishte koha e vështirë ekonomike, kishte një qetësi, kishte një afërsi, kishte një zemër, kishte një bashkim, që ishte jashtëzakonisht të mrekullueshëm për Malsor, për Malsi, për gjithë popullin shqiptar kudo që është. Është bukur edhe mirë, Malsori, Malsia, vendindja ku ke lind, ku je rrit, ku je zhvilluar, ku je edukuar, domethënë të gjurmat e para, një gjë jashtëzakonisht të mrekullueshëm për jetën e njeriu, një gjë e pakrahasuar e jetës. Ndërsa ajo isha studentore, çfarë mund na veçonin nga ajo periudhë? Kishte vendas të tjerë me të cilët ju ishit në studime, apo si ishte, që farë mund të veçoni? Vërtetë në shkollën mesë, në jena kemë malësorë malësi, prej Hotit, prej Grodët, jena kemë prej Mileshit, jena kemë një shësi 3-veçare, 3-4 veçare në Ulcin, por në Macedoninë nuk kom pa kur i malësorë të malësisë madhe, realisht kom pa vetëm një malësori cili ishte me orizinën prej Trieshit, do më tha kishte nanë prej Trieshit, u qëllon të Pjetër Kakarica, do më tha me ta ka nëjë studime 5 vjetën në Macedoninë, në shkupin e Macedoninës, malësori tjerë nuk kom pa. Si të kisha me ndu, si të kisha ndëgju, në universitetin sa ka edhe një malësori tjetër lë palu ushaj, i cili ka egzistua edhe ka krye zhjuan e letërsin, kishte pa krye në Macedoninë shumë e shumë vjetë para mejtë. Po mërej në Shkupin, në atë universitet që jam ka edhe une. Për tjerë nuk e di se ja kanë marrë pjesë në atë universitet. E gjetët vetin në këtë drejtim në të cilin ju e muat si shkollim tuaj të lartë?
Une, si pasion, zhith, por ne ka pason dëshirë historinë. Edhe në realitet, edhe qyshtë moshë një bodhiqare, kom njësë dhe me shkru dhe disa gjana për histori, duke falimendru edhe profesorin, larsimtarin një minjohë, të trabini sotit Mirash Lucën Gojqaj, i cili zhith po në më shtinë, dhe në thotë, kemi ka një filozofi mirë, kemi ka një historia një mirë, po me banë dhe shkrimet. Mi më mërë të shkrimet e mija, ku a, nuk më besotit se i ka shkru në realitet, ku shkosha në zyrën e ti, zyrën e tyne, dhe i shkosha të të syre, keni pasion të larë, kom si jetë me shkrua, kom si jetë botimet e tua, shkrimet e tua me qua në rilindjen e Prishtinës, ku edhe kur ka kryu universitetin, më ka ata bashkën konikën, po të gredizion, i kom disa materialit tua, ku e kene moshën vëgjilinore në moshën e vogël që i ke mësuar në shkollën e Arzës. Realitetik ishte ruedin, se me të vërtet, a ka një njeriu shumë i përsosën, ka pa një personalitetin e punës, pa ka edhe një idealist i marë kombëtar e fetar, edhe pse në atë kohë janë ke sistemet valit e shekujve, do më tha komuniste, mirë po edhe antishqiptare në njësa mënyra, realitetin ashtë në ashtë një patriot, a ka një mësuos i jashtë zakonisht mrekullueshëm. Edhe a ka një me një personalitet e punë, po dhe personalitetin e jetës të vetë. Kishte libra se të mjaftuash në gjuhën Shqipën atë kohë, apo si erdhje gjitha të rritë kjo që të fidoni të shkruoni në moshë kaq tre? Po, dhe vërtet e ka pasi pasionin në shkrimet, se ka pa pasionin e lindu në ashtu me atë natyrë, që ka mui për gjithë gjahë me ban gjithë gjahë. Po, libra të kemë pasun shkollore, kanaron regullisht, prej Prishtinët, prej Shkupit, nuk e di unë, se një isha moshë arinore, por librat janë kanon, edhe në pajisë në libra. Por, dëshira ima kemë edhe ledzimet, po më rejë gjithdo filozof, shkrimtar, historian botnore, pësa ka në moshën e vjetër, në moshën e re, realitet, ka pa shumë libra prej zhjith vendeve, prej zhjith vende, ku do që mbite një libra ndorë, kisha qefë me pa shkrimet, me pa filozofinë, shkencën e ty në shkrimtarëve, po edhe zografi, historiana, filozofëve, kur do që i gjithon, ashtë ma kja e pasion jam, i gjithë hershëm. Duhet të ndalim pas përfundimit të shkodhimit tuaj të lartë, do të thotë ju ndaluat fidimish në Shkupa, po jo, pas studimeve? Pas studimeve ndalova, pas studimeve një profesorë me Asadin për të shku për të punoni në shkollën e mesme në Tetovë. Aty punova për 6 muaj, në Tetovë, dhe që filozofi dhe histori. Në realitet, mas 6 muajve, të me patë vjetit i minasin e tëllët e një ku ishën dhe demonstratet e fortet e Kosovës, ku realitet bashkë edhe më thotë gjonë, thotë une, thotë do të dalë, thotë në Austrië, dhe me banë, thotë se nuk kena kur gjanë për finë të këtu, me demonstratet që me banë, thotë në agresore slavë, të me tha, nuk ka vetë për Kosovë, për gjithë popën shqiptarë, ku do flitit e shkruat gjonë e bukra më në Shqipe. Kështu në detyrove edhe une, si të martohem edhe, si të marë rrugën, si të emigroj, në prej Italijë në shtetet e bashkuat Amerikës. Dhe të thotë, fidimisht, u kurorizuat, u martuat këtu në Malësi, pastaj shkuat për në shtetet e bashkuat Amerikës. U rrugova, po, u mora me gremjet, po, për shtetet e bashkuat Amerikës. Aty, u në vjetin 1984, realitet me rrina edhe kështu, se ne e pak në Itali, për rrina në shtetet e bashkuat Amerikës, ku dhe aty të me pa dhe jetën e vështirë, të vërtet, su nuk isha mësu, po mënoj asë me hinë punimet fizike, u mendova për të marrë një kredit për Bank of New York, ku mora prej 85.000 dolarës dhe shkova 3 vjetën John Jay College, do më thamë në Universitetin e New Yorkut për ingjeneri që ishte shumë diferent për atyre gjarave, por dosha vetëm punësi dhe punë që dhe kemi punë ma të letë dhe me pajisje ma të mirë, po më në ekonomike me bugjet, se u pagonë të shmerë. Atër, do të ndalim fitimisht të ka jo vetë fakti pëse të qodhët qëtetet e bashkuat Amerikës, pasi që vëndose që të largohenin nga vendi dhe ishte i vështirë kuj vëndim që të merej si u pritëllë nga familjarët tuaj që të emigronin? Vërtet, as baba, as nana, as familje nuk ishte dëshirë as njeri, por unë e shisha se jeta e me këtu në malësin e madhe, po mërej këtu në ku kam lindë dhe lindje, po mërej a shumë ndryshe, mirë po dhe kisha dhe një ashtë mirën që kisha një orë, thot e gjonë, ajle thot se mundesh thot i vetë aty, thot me kryë, si ka kryë, thot i një italian këtu një koshitim, edhe mundesh thot me i pa pozitën punën e mire një orë. Realitetet në gjohë dhe fjallët e ti dhe shkova, edhe kreva 3 vjetë ingjinerin në John Jay College, edhe në realitetet punësova një zeta një punë të mirë, ku një punua si supervisor për Bank of New York, dhe mësa ishte banka me vjetër që ishte në shtetë e bashkuat Amerikës, punua si supervisor për disa vjetë.
El aty, me t'ju falmendrua edhe diplomen si ne mora për ingjeni, punova për AIG, American Insurance Group, dhe insurancat më të mëdha botnore, ku aty se ndrova për 27 vjet. Në atë punë, se isha si kryetari i 117 ingjenierëve Computer System. El aty, edhe tash vazhdoj edhe disa muaja, disa kohë, edhe unë do të penzion si të tjere dhe ndalim penzion sa la koha e pandveten. Mirë, për të specifikojmë pak sa më shumë këtë periudhë, pasi që duhet të di si lindi ideja në fakt që të studioni ingjineri, sa e vështirë ishte për një të huaj në faktit si disa po kishte emigruar në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, se u doshte që të punoni njëkohësisht, apo si ishin ato fillimet e para? Ato fillimet e para me të vërtet ishin shumë vështirë, sa zonë nuk e njifsha as mirë, por e njifsha shumë zonë latine edhe zonë italishte, edhe zonë italiane. Edhe realitet për pasja italianit e ka emrin Pietro Giovanni, i cili e më shtynë të adin edhe me proteksi që thonë që ti napë edhe provimet sa ma parë. Realitet sa i fakultet ishte për 6 vjetë, e mora për 3 vjetë e 6 muaj, po mirë për nuk ishte lehtë. Por për mua ishte vështirë, nuk ishte fort vështirë se matematike nisha shumë mirë, nisha shumë mirë edhe fizikën. Realiteti kisha edhe fakultetit e kryeme dhe mushëm e bëham vazhdimë të çdo fakulteti për marrë deri në sukses. Nuk ishte aq e vështirë sa mënohet atë se për shembull se inxhinieria më shumë ka materiale matematikore se sa dhe mashinore, se sa po më lejnë zgjanje një burim ose se histori o arkiva diçka tjetër. E arrita aty me sukses pas 3 vjetë e 6 muajve që u diplomova aty. E arrita me sukses të shkëllqyër, në përset. Do të thot, ishte si universitet i vështirë dhe në fakt çfarë ju bëri që të zgjidhni pikërisht këtë drejtim, pasi që në krahasim, si që thamë, me filozofinë dhe historinë. Po, ajo të vërtet ishte shumë e larguar, shumë e largë njëra prej tjetërën, por realitetë më shtyni vetëm puna e punës, se shisha se filozofia dhe historia, se pashko në Kolumbia Universitet e NYU, edhe parësit të gjitha diplomat, edhe përktheva për gjionë Macedonë në gjionë Angleze, në ambasadën, bashkë në ambasadën e ish sarkohe në ato ravenion, tret ravenion me letan, por, thot e dhe bashkë ambasori e kete mendika, i dhe zi se thot e treba ti nuk do të gjanë këtu, thot kur gjanë filozofi historie, po me marrë thot ingjineri ose me punua do një pun, thot që jashtë mekanik, po me në mashinarisë, sënë të kopyreve, realitet e la italiani që i të një shok i mirës i agjesëm, më thot hajë se do me në gjonë gje Universitetë së Bashku, të kushkova aty dhe me të vërtet të aty ashtë një pun, me të manë vështirë për 2-3 vjetë, më shka këto pak dhe gjuma, por realitet i kreva zitha me suksese se kisha dëshirë, me mara diplome dhe me hynë punën ku jam, ku isha, ku jam kënë dhe jam tash 27 vjetë adin, AIG Company. Dhe më tha, janë kënë historia, dhe më tha, e lashtë ishranca me malë botërore, se për këtë ishrancave. E, më rralë kështo, dita ditës. Do të thotë, nuk keni pënduar për drejtimin të cilin e keni marrë dhe vazhduar së të vëshpërni. Ishte vështirë që krahasë shkollimit punës dhe për tjetër që të kryoni edhe familje në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Po, nuk ishte edhe letë, së vërtet, kërë martova, realitet së thonë, malësinë e madhe më lindi dhe një vajzë, Liliana, që ishte me madhe, ku nda ta e mora edhe qova, po mënoj me emigrua me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, masë Lilianit lindi dhe 4 fëmijë tje, mund është me zetë dhe banesën si tonë tjerët, me jetua dhe gjitha dhe realitet të punosha une, po të është fëmija të ulinë, të rritë dhe të zhvillua, sa do pak duhet edhe për edukime, mësimit e tjera, po janë këni njëri një personalitet që ka pa një vision, që ka pasje se mësë, me lanë edukat, me lanë kulturë, me lanë shkollim, nuk ka kësirë fakultetet sa bajnë dhe sa kushtojnë, vetëm realitet ku tjetë fakultetit i mirë që nëse ku të punësot të ketë një afsi, të ketë punë ma për para se fakultetit tjera. Kështu jam anuat të gjithë prej 5.000-ve, realitet të gjithë 4 kanë kryu magistraturën, fakultetet magistraturën, ani një vetëm se ka kryu vjetin e parë fakultet. Gjithë punojnë, jetonë, regullisht, normal, jetë normale, si bota normale. Kur zanë që me thashmë diqka, si porën, gjithë që normalisht të punua dhe të jetua, e të vërtet kulturën, jetën, dhe akalanën, dhe zotë i dhe une, por në vërtet jam unu me gjitha forcat që të venap universitetet që të i kënë të baruara.
Vërtet na gëzon ky fakt që i kemi gjenerantët e reja të cilët jetojnë në mërkim, po patjetër të cilët janë të shkolluar dhe gjithmonë avancojnë në çfarë do drejtimesh dhe të cilat ata i zgjedhin. Po, vërtet kjo vajza e madhe ka pasur një vit me krye për edukacinë, drejtsinë, po realiteti lind edhe një fëmijë po punon paralegal, punon për një advokat, vajza tjetër profesor artit e njoftën në Hollywood, se ka një talent i jashtëzakonisht të mrekullueshëm. Disa herë ka marrë intervjuja, ka mënuar me marrë intervjuja Tiranës edhe Prishtinës. Edhe Shkupit, po realitet kështu më në zanon ajo. Po tjetra punon për biznis, për international business për tanë bot. Djali ka kryu Universitetin Pesi, Universitetet matë një oftëna, ka me gestaturën, edhe punon si mortgage banker, punon në Manhattan, edhe në White Plains, si thoni vendit, kurse djali tjetër punon si mekanike, punon anek në ena, si mekanik, po mërën një kompanit malë, dhe vërtetën në 6 avenion, në 6 avenion, kurse vërtet kisha pasi e felaj, të kishte kryu fakultetin, universitetin, se mënu me zita forcat, por realitet kështu edhe si bazë dëshirës tina, se nuk mund është njëri për shumë, jalan diçka që i dëshon, nuk unë nuk e dëshon e i tjetëri. Por vërtet, zithë janë të shkulluar, zithë janë të shkulluar. Mirë, do të kaloj të këtë diqa tjetër, sa i përket atyre fakteve historike të cilat ju i keni sjell, sa i përket do të thotë hulumtimeve, dua të di se kur filloi ky interesim dhe krahas të gjitha këtyre angazhimeve, jeta e shpejtë dhe patjetër obligimeve të cilat i kishit, dhe çfarë ju inspiroi për të ndjekur këtë fushë? Unë e vërtetë që ishte në shkollën e mesme, kam bërë shkrimë shumë. Kur isha në Kshev, në Grud, si ishim familjarisht, gjithë familja atje kisha shkrimë të shkruar me dorë. E në rajtjet, kur kryeva Universitetin në Shkup në Macedoni, i ka marrë me bashkë me vetin mase 1850 faqe të shkëllimit, i ka marrë të historisë edhe 12 e i ka mëshkojë me 1500 referenca për e i borimeve se une si student në atë kote ishë Kuslavis, ka mbanë gjërmime të njëzita bende që ka 23 qytete borimet më të pasën që ka Balkani dhe Evropa mrenë. Edhe e ka pasi pasion dhe ka pa dëshirë me zbulua historinë e vërtet i Liro Palazi, ku ato janë studimet e mi në diplomë. Edhe ajo ke dëshira me male, ka shko më shumë të vëllumet e shkrimeve mje historike janë burimet e pastra, me burim më arkiv, janë me dokumenta, janë me referenca, të masa janë për shkrimtarve, poetë, geografe, para historikë, historikë më të jotën që ka bota Evropa dhe bota mrenë. A janë si e fjemë gjithmonë me existencë, për të përtetën, me burim, me arkiv, ashtu është edhe historia. Se historia është një gjë, i cili nuk u bazove për shonë në burime, është në hekot. Historia është një trillim, se duhet në baza agrementit në burime historike tjera tjera. Se historia të gjithë historanet është një trillësi e madhe, është një vepër jashtëzakonisht të mrekullueshme, se ndërton rrethanin e një vendit, e një krajinit, e një gjuhë, e një komi, e një komësie, pa marrë parasysh se çka. E për mua, historia është shumë e pastër, po mua historia është shumë e mirë, se unë e kom sef, kom bëdëshirë, kom studiu e Liro Palazit, se nga kanë trelua, nga kanë ka luftu kundër në antishkenset, anëmisit tanë shekullorë. Nuk ka vetëm e Turqit dhe Slavit, janë Greket, janë Engelet, janë Ethrakasit, janë Helenet, janë të cilët e Slavit në shekullën 1618, janë për shumë dheri në vjetin 1015, janë ushtria prendorisë atumanit tu, këtarën kaukazet e Rusis, ka Anadolake, se së nërën për 500-600 vjetë, italiana, austro-ungarijet, të gjithë kanë për të shime marë të orta nga vendet katrojit e tona. Se vendin jënë, me të vërtet, antar vendet ma të pasra, me histori edhe me blera historike, si kur i vend që ka Balkani edhe Evropa. Edhe lëftutkohet, me statistiken ma të malë historike, të gjithë burimeve që ekziston, historia e poplë shqiptarë dhe lirit, ashtë me moqima, ashtë me vjetra, me zhjum, me kultur, me art, me art, edhe me dëshime, po më nëjë edhe me lëshime të ikut për një vendit një vend tjetër, si për shumë prej Azisa Vogël dhe Indijin e Soqme, dhe Indijin e Veriut. Të më tha, ka shumë zhjana elementare historike se nuk janë të zbëllura,
por arkivat Evropës, arkivat e botës, ato të gjitha e kanë. Fatkesisht, arkivat tona janë shumë të pakta. A janë të dicur dhe të vjedhura, nuk e di, por në arkivat e Romës, të Milanos, në arkivat e Izbrukim, në rukë të Vienës, ashtu të Bukurisht, të Budapeshtit, ashtu dhe në arkivat e Laisht Jugoslavis, ko marrë për Beogradit, ko marrë për Shkupit, edhe për Ragozës, Dubrovnikut të Sorçem, janë materiale shumë pasura, sidomos edhe për filozofët botnor, si Herodoti, Heroidi, Polibi, Polini, Strabonim, Ptolemeo, Angosi, Marion Angasi, Grekat, Asosi, Asiosi, edhe për filozofët e tjerë, që për shkak janë Eskili, Danton, Cervantesi, Barioni, Balzuku, që janë John London, po e komare, kom përpilua dhe shumë gjane për historiave, se historiave të mjesetet dhe të akademike sorshme. Dhe më thatë, cita janë volumet historike të bërimi më të pasë balkanike dhe europiane. Në fakt, sa të vështira ishin këto kërkime për të gjetur fakte historike për veprat tuaja dhe cilat do shta ishin ato sfidat më të mëdha me të cilat ju jeni përballuar gjatë këtyre hulumtimeve? Dëshira ime ka qenë për Pallas Gelire, për shtrirën e tyre, për kulturën e tyre, për gjuhën e tyre, edhe për artin e tyre. Do më thatë që sot statistika historike e neve, shqiptarëve, ku do që në Dardaninë, në Kosovës, në Shqipëri, është me 2-3.000 vjetë. E vërtet është se 4.200 vjetë pare rëson, ka gjistu i liri dhe liri që i kalba urvatit që i kalba në lishime. Nazin e vogël që i kalba në lishime në ndinë, deri në Ursalum. Ursalumi kanë tha Izraelit, si thonë Izraelit e soqëm, në atë kohë kur palazgët e liret, edhe në kohën e David, i cili realitet, aty ishte një popull mikpris, një popull i dashtur, i afërt, i qeshur, ku David nisi ardhi prej Rusisë, prej malit të Kaukazit, e pritet me shumë dashuri. Aty është një statistikë shumë e bukur e shkruar historike, të vlerave Gil Hasan, i cili shkonte te Nixbar, i shkonte edhe Arab, kur erdhën sa Izraeli thotë në Jerusalem, aty gjetën popullin palas. Aty realitet ishte një femër e bukur e ilirëve, se ajo ishte Bathsheba, ku martohet me djalin e Davidit, me mbretin e tij në asjer dhe aty edhe e more, ku lindi prej ati barkot, prej lëkure së barë e lire, lërti Salomon, po do më thamë personaliteti ma një këtu që ka Izraeli, Salomon i asaj kohë. E kështu në mëral, por zithpon në nëmiset tanë, zithpon i liret tanë, pa marë prasyn se nuk ka thonë 75 lire. Historikisht për burimet arkivore janë 275 lire. Nuk ka vetëm Kosova dhe Dardania dhe Shqipëria, do tha Kosova, Malësia, Male, Apërshan, Thesalia, Qabreja, po më nëjë, pëse kanë bërë me Grimë e Shqipëria, por janë zithë ishë Jugoslavia, Romania, Bulgaria, zithë Grecia, se Grecia nuk ka tokë o të këtonë, a janë tokë e ardhën 2.000 vjetë para lirëve, para palazëve, do më tha mas palazëve. Ashtu edhe pjesa e Italisë, do të kuptohet se nuk janë italian. A janë këtë tokë i lirë palazëve, Lombardia, Lombardë, ku a kanë kulturë dhe televizimi i parë, ku alfabeti i parë për i lirë në Vronë e Lombardi. Ashtu se kultura jonë është me një statistikë i jashtë zakonisht mrekullueshme, ku i lirët parë janë populli më i lashtë i Ballkanit dhe Evropës, ku prunë kulturën dhe televizimin, ku prunë alfabetin, ku themelohen shtetet më të para të Ballkanit, ku frijohen qytetet më të civilizuara Romën, Athena dhe Buzant. Buzant i thonë Kostadinit, Kostanipoli, që li morë në vjetin 306, në vjetin 336, si përëndor, që e lindin e njështë, me origin shqiptare, realitet dheri me ardhën e turgjën që morë në vjetin 1453, në të difin njështë rarë në duart e Stamodin, në duart e Turqve. E kështë më rralë, aja kanë e njëme për përzbulimin e lirë palazgve, aja kanë gjithka, aja kanë studimet e mje diplomuar, aja më ka interesën shumë, edhe jam i pajisën shumë atë gjara. Shumë atë gjara, me burimore edhe me studimore. Me burimore e me studimore, edhe me gjara të cilat i kompane për ekipet e Evropës. Aja është zokën ishtë më rëkullohëshën, se sot për shumë, biblioteka e me është i pajisën me 8.000 libra New York. Do më tha me 6.300 referenca, prej e shdo filozofe e shkrimtarëve botënorë, pa marë për arsynë shkashë, qëfar zionë dhe qëfar literësia e realitet të zithë janë përpëlluar dhe të shkruara. Prej e burimeve, jo prej e gojdaneve, e thane dhe thashën e të e këte. A janë burime dhe vërtet burime dhe eksistenca më gjithë më në më kapë të qële. Fësi që bazohet pra, si që thatë ju në burime dhe hullumtime, sa kohë ju ka marë që të punoni? Qështë moshën 20 vjeqare, dhere në moshën 25 veçare. Realitet edhe moshën 35 veçare, 40 veçare prej shteteve të bashkuar të Amerikës kam bëha nëzërmime në për Itali, kam bëha në Milano, sidomos edhe në Torino. Kam bëha nëzërmime edhe në Vijen,
në Innsbruck, Landuk, në Innsbruck dhe Innsbruck të Austrisë, shumë kombale mbundin peshqë. Ashtë një bibliotekë shumë e njoftë në një arkive bukur e Budapeshtit, e Bukureshtit, që shkron shumë për mazakën, do masa shkron shumë për mazakën, shumë për libatit, edhe për një që jenë popull libat, shumë për thrakasit e ngelet, edhe për ngelet grek, por shkron shumë për Ptolemeo e Neon, shkron shumë edhe për estruket, truket, rastruket, beset, kraset që janë qësë popull i lirë, do masa janë zithë origin i lireo shqiptare. Të ardhën prej popullit më të lartë pazake, që janë ana pasardhësit e tyre, a janë zëmë me vlerë historike, shumë të pasur për mua. Dhe sa kohë do të thotë, ju merë që deri tek publiku të vinë kjo vepër e gjitha procedura? Unë e realiteti kam botuar dhe libra, kam botuar dhe libra në fundit të cilët e mbalë, promovimet e librit janë ba në Lesh, janë mbalë në Universitetin Rome, Luvis Gurakuci në Shkodër, po dhe Marin Belletin, po dhe në Tiran, edhe në Universitetin e Shkupit. Realitet libat e mram, 4-5 libat e mram, edhe pse kanë të promovuam përmërej në Shqipëri edhe në atë, mirë po, pa të dëshirë edhe një orë, ku vatra, u organizohë me kishë katolike e promovua 5 libat e fundit, ku prej njerëzve të matë intelektualit që ka bota shqiptare po mënoj në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ku ata i falimëdhurën nga zemra, përpi në fjalët e tyre të bukura, edhe në versimin që mbanë për librat e mi të shtypën. Libri jashtë i mbrëmë si ka shtypë për shumë, i lirët paganë dhe sfidat e krishtlindjes në seri në Shqipëri, ashtë për shumë dhe kjo malësorë të rritur në kohët e gurit, janë për shumë dhe fisa dhe malet e malësis male, ku janë i borim me sina, me sina, me mija edhe me mija vjetë. Borim i pasër, birim i pasër, borimorë. E, ka shkullë për shkrelin, për vibora dhe personalitetet qërët të komin shqiptarë, që gjithpon ka ljuftu dhe kanë tërbua për idealit e komin, meru i komin e komësin gjurë në flamurin tonë, identitetit tonë, kulturën tonë, originale, temperamentin e tjera tjera, do më thë anëzënaf, anëzënaf, e latë meri, ka një zja shumë të kese, malësori më spesit e dritë, personalitetet e borat e dritën, se ka ljuftu e gjithmonë me këto malje në përshrepa për me këtë gjithë të cilët e këzojmë sonda, se gjithë shqipe dhe të kuptohet sa është nana e 23 gjithëve europiane. Do më thatë janë themelet rraja historia e pasër, këtë mundet që egzistojnë për shanë historinë botënore. Se vërtet shumë akademik, të vjetit i mi e nacinë e 73-ën, në Budimpeshtë në Romë e kanë konceptu, dhe më thaj kanë vërtetu, se nuk mundet njeri me hinë historinë europane, kërë historinë europian, përpa hynë rrenet, në themelet e historisë i Liro Palazia, ku anë populli në fushën ma të kulturës në barë Balkanit dhe Evropës. E, më rralë kështë. Në të këtë që, në fakt, kë ultim ju kësi e dhurpikrisht edhe për promovimin e librave, gjithashtu për simpoziumet të cilat i keni pasur si në Shqipëri, ashtu edhe në Maqedonitë e Veriut, për duhet e di se si janë pritur nga publiku dhe komuniteti akademik? Vërtet, une para disa ditve ka përri për i Shkupit, jam ba një supozon për kishat katolike dhe ortodoxe në Manastirë, në Tetov, në Ohër, në Shkupit e tjera, jam kene thirën për akademikve, e kanë ba një supozon shumë jasë sa kënishtë të mrekulloshme. Kështu në Shqipëni këna ba promovimet e Liro Palazve, një institut. E apritë shumë mirë se njëriu, sa ma gjënojme, sa ma hullimitime si të bajmë, asë maj pa isë në ashtë për kulturën të një lire, për jetën e tyne mija vishare. Ashtë gja se njëriu të rrë dhe të rejat, po mënoj studentat e ashtë, se pasarësit tonë, për pasarësit tonë du të me par një kulturë më të gjerë, sepse janë ka koha, jeta e vështirë aty në kohënave, mirë po sot janë gjërmimet për botë, për arkiva, për studime, se të rritë të reja studionë për një universitetet e Evropës, në për universitetet e shtetet dhe bashkohet të Amerikës, ku janë vëzimet, ku janë pajisja, me madhe se sa që kena pasna. E ashtë në gja, ashtë që shumë e mërkulloshëm për mujë një riu për të qëtë saktën e eksistencën e vërtet e historisë tonë popullë shqiptarë. Dherë, thatës pra që janë pikrisht 10 libra të cilët janë botuar, dhe kështu do dëshiroja pa tjetër në thjeni dhe korë që ndoshta ti specifikojnë për kësan nga se cili nga një frazë që farë në fakt ju përqen ju mësë shumë të i pasi që folet e prezentuat pak sa më shumë një libër, por gjithës e si janë 10, saj përket edhe copse historike kumëtare apo gjërmime historike në rranjet kumëtare. Ka diçka që mund të zbulonin nga të kërkime tuaj që është interesant që ta dim? Gjithës e si pjesën më të madhë do e lejmë atyret e cilët dëshirojnë që të shiojnë dhe të lezojnë, por në një fakt. Dhe përtet, librat e mi, volumet e shkrimeve të historisë, se historisë janë gjitha borime historike.
Cionurit historike në rajnet komtare, ko përshko shumë për lidirë palaskit, ka shkrua dhe për disa borë dhe personalitete tjera të cilët janë përshon nga malet e marsish, krejlje, kelmene, kastrat e tjera. A përshon sfilat e krishtin ministeri, ki janë një etnos i lirë palaskit me mija vjetësh. Do më tha që këtë libër e ka alë universiteti, këtë libër janë të shtypun edhe mase 5.000 libra të cilët i ka marë Universiteti Tiranës dhe i ka pomenoj në shua në duhur të studentave, të shkollave, të bibliotekave, të shtetit, të bibliotekave, të arkivave të tjera me tjera, si të Macedonis, si të Shkupit të Macedonis, si të Tiranës, si të gjithanat e Shqipërisë. Do më tha, volumet e mija ma shumë të qajnë histori. Ka shkruar për shkreli, për Malsir, për ndashur shkreli, për disa luftat, që Malsor të Malsir, gjithpon me tjene shpatës, për grykën e hotës, me zykëtën e Luanit, kanë luftu kundë dhe bariris u shtëris, Azja e Këturke, Sërbë Malezeze, për të ruin një tjetit tonë, kulturën tonë, originali, tjera, ato borra, ashtë më kati masim se me lanë në vetmi, se me lanë të heshtu në të rinat e shekujve historike, po duhet që të zbulohet sa ma shumë për historinë tonë. Çdo libër im ka vëllum vetëm historik. Ka volume historik. Nuk ka shkruar një gjatë tjetër, ka shkruar Malsor të rritur në kullët e gudë dhe vojtjet dhe përvojtjet e tyre, si ka jetuar me shekujin e shekut në përmalje, në përbijesht, në përmalje në ballë turku, në ballë ushtrisë turke, ku kanë përjetuar gjyshat dhe sërgjyshat tanë, shumë rritë e fenë, lotë e lezije, pushtuese e tjerë, por jam nduar me shekut vërtet me ekzistencë. Kur gjanë pa ekzistencë, unë aty nuk ka ekzistua, por gjithë që ka me ekzistencë, borim historik. Se historia sot, si historian sot edhe historia, kuptohet, ku pa në shumë historian që po manipulohet, dhe ma tha po largohet, dhe ma tha po banë historin si pronë për vate. Historia nuk ka një pronë për vate me banë që ka duha une, po duhet me banë vete që ka thonë borimet historie dhe që ka është të vërteta. Sa është të më kati matë une si historian, me banë di që nuk diston për generatin e ashëm që të vijin. Sepse, mirisht, deri tani nuk kemi ndonjë tentim të pasë të shkollave historike, po të gjitha janë të arnuara të qërisura, do më tha janë të imponume, do më tha nuk ka gjantë të pasë, të regon fakti vetë se aje përpilluo se asa historie nuk ka haberë që ka historia. Ate që ka mund të pritë mirë për ati studentit, që ka mund të pritë mirë për akademiko historinë, ku anë produkti tyre, do më tha historia ashtë një thërëdhim nëse nuk bazohet, tha që njëherë për para, në burime, në arkiva, në agromente, në studime, edhe në gjdo arkiv që ashtë edhe ekziston në Shqipërinë e tokë shqiptare, po, edhe jashtë vendeve të adheut, në të Evropës, të Balkanit, ku e në historit më të pasura. Me të vërtet, ata tjertë nuk ka shkur shumë sana, por për indimi, dhe të kuptohet se ka shkur historinë e pasër. Ka shko historinë e pastër, se këse gjakatorët, agresorët ta, në zithmonë jam mënua me në eleshua, zithmonë me në elemenua, me në imponu fejnë e komi, në komësi, në dzionë, në flamonin tonë, e me në rapshu, dhe me thaj me në elemenu në kresis nga fasi e lejtë, edhe nga harta balkanike. Ashtu si qka që lua dhe në vjetin i mi, si qka që lua dhe në vjetin i mi e 500, me vdekin e zjesht kastriotit e vjetin i mi e 467, që i për 300 vjet, Shqipëris nuk e ka një kush, po anë likvidro, dhe me thaj në largua, edhe nga harta Balkanit, edhe historie Balkanit. Dhe me thaj, fatkesi e malë për ne, sa janë zhjur me ljarkë për historinë tonë edhe për kulturën tonë, të vërtet. Gjithmonë e vërteta është ekzistencë edhe duhet të jetë ekzistencë e tonë jetës. Duhet. Antir, më ndoni se do shërbejnë, në faktu, frepra për ata të rinjtë të cilët të patjetë të dëshirojnë që të studionë për historia, po keni pasur kontakte doshta edhe me historian edhe të huaj, më ndoni se vepra të kanë nevoj që të përkthehen edhe në gjumë të huaj, si mund të dëpërtojnë ato, më the. Vjetin e kaluar, në kërën e supëzomin në Tiranë, edhe realitet shkova në Kelmen me familje edhe ndigjova në Kelmen, një vend se një franqeze, me shëqate dhe vetë franqeze, po dhe disa europian kishin arë për me banë gjërmimet e blektorisë, blektorëve dhe blektorisë, po mënejt të Balkanit. Ajo paracit të vetin si me kënë zonja e ditë dërhem, dhe më thanë bretnesh e shqiptarve dhe me folë kulturën e vërtet dhe me folë kulturën e qobaneve dhe blektorisë. Ajo flitë në zonë anglese dhe i pashë se nuk është të vërtet. I të shio, nuk është të vërtet, të vërtet ato me ashtishtu. Realitet ishin disa historian prej Universitetit Tiranës, edhe disë me bisido me thonë, thotë, zonë, thotë, a mundështë të me shko, thotë, bërtet blektorinë dhe qobaninë e malsorëve të malsisë.
Po i thom aty në cili, do më tha, aty është e vërteta, se në popullë autokton një popullë i lasht, do më tha, prindimi nuk e ka publikturin si kene ona, e ka shkoni një liber, i cili atë liber i ka marrë UNESCO për këtu në zonë franceze, angleze dhe në zonë Gjermani. Jam më tha, për tri javë, për 3-4 javë e kam marrë, e kam bëtu, e kam shkru në New York, ja kanë qua Francë dhe Francë e ka bëtu ajo vetë e legjendën e UNESCO. Po ne kam mbrojt aty gjubletën 4200 vjeçare, kam mbrojt Çobanin, kam mbrojt disa zonat të cilat janë shumë interesante. Atë libër e kam marrë mase 11.000 copë janë përhapur në trojtë e Shqipërisë, në trojtë shqiptare, në trojtë e Maqedonisë, çka po dioni. Me radhë ashtu ashtu, mirë po edhe në Francë në UNESCO ekziston lashtë. E Atena, Atena. Shto? Tani, më duhet të di se cilat janë disa nga projektet apo hulumtimet që keni në plan për të ardhmen. Unë mendoj edhe kam shumë referenca dhe burime. Dëshoj për malësor dhe për malësi ku jam i lindur. Jam malësor, malësi, jam malësor dhe une, jena malësor. Ku do të thonë sandera e kombit, ku ambrojnë gjithmonë me gjak, ambrojnë gjithmonë me teni shpatës e gëryke në hutës, ambrojnë këj vend për barbarve, slavë, turk, serbo, malazeze, bulgare, greke, tjera, tjera, kanë si me folë të vërtetën historike si dhe qka. Manojt për vjetit i 1818 dhe vjetit i 1914-14 luftat, arritjet e shdojnë mizëve të cilat, e arritjet për parimtari, shqiptarëve, luftave të rima, luftarëve të rima, e të gjitha më radhë. Mendoj për me sistemua një histori që ashtë, që endë sot nuk është histori e përpilume, krasë, po më në redë, vetën artikuj, ose me menimi të një menimi tjetër, nuk ka si e me bërim, qëka të mundëm, qëka nuk mundëm, do të njëmë pa kryve. Sigurisht, ma mirë pa kryve se një zanë që nuk existan, ashtone. Por do të punohem ndoshta mrena 2 vjetëve, ndoshta 3 vjetëve, se tash edhe koha e pandvetën, mundoj do t'i bëj edhe 2-3 libra sigurisht. Do t'i mbaroj, do t'i botoj edhe 2-3 libra. Vetëm për çështje kombëtare, për idealit kombëtar, për popullin shqiptar, për malësore malësi, që dhe të vinë gjithë krahin atroj shqiptare, si me vjetë me shekuj, në shekuj ka arroj komi në komësin, zion dhe pen, malësori dhe malësia kondere a kombit. E të gjithë shqiptarët e shqiptarisë jena, se kena një zonë i komën, një komësi, kena flemur, për realiteti gjithë kushtë njëhet, si malit, si intelektuacia, si qytetet, si shtetet, si luft në tani, një në mëralë, ashtu në të mëralë, e jeta. Tani, fëmijët tani janë të rritur, që se si, sa ka që në vështirë, sa është të vështirë që të bëhet ai balansi mes karrierës akademike dhe profesionale me jetën personale, do të thotë edhe pasi që ju ende vazhdoni që të punoni në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, patjetër edhe të punoni në veprat tuaja, të bëni hulumtime, patjetër edhe promovime të cilat kërkojnë në përvende të ndryshme. Unë e vërtetë në New York kam bibliotekën për 8000 libra me referenca edhe me librat më historike, të cilët i kam marrë në për bibliotekat e Evropës së Ballkanit, edhe të Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Referencat janë shumë i pasur, më po ty e falënderoj edhe pasionin, ty e falënderoj edhe studimet e mia, po arkivat e mia, hulumtimet e mia. Unë aty për pak kohë, vetëm mundja të sestimoj të zjetha, edhe të zjetha me burime. Edhe me të manë koha në pak e shkurt, por dita ditës, pak ka pak si bleta, pak ka pak do të mënohë në dinë mundan përfonim aty një zjarëve të cilat unë e dëshoj. Sidomos për malësor dhe për malësi, ku anë zjarëja, ma e shtetë për e jadin. Fu, jemi dita, jemi rrite, jemi shvillua, ta në të gjana. Aty mendoj, edhe do të bajmë mas 2-3 vjetëve, 2-3 libra, pasura, historike. Në tërë, si që thame, pikrisht veprat janë ato të cilat ju lidhin edhe me pjesën tjetër të thotë shqiptarisë, pikrisht në trojët tona, kështu që do të di, si shihni, në fakt, malësin, pas shumë viteve, unë nuk e di se pas sa viteve ju jeni kësyrë, në malësi, por sa si ju duket? Kur folisht për malësor, malësi dhe për trojë shqiptari, të folisht për vetën, sa aty në artë vendindja, vendi, të tërgonë vendi vetë ku ke letë, ku je zhvillua, ku anë drita e parë, ku anë zhjurme e parë, ku anë gjini i nanës, ku prej ati leut, u shqeve, u rrite, u dukove, ku të zeu drita, ku të zeu rëzët e djelit, e të shëndriti hena, të më ta një gjanë shumë rëndësishme. Vërtet, si ta qëtë për para, ndryshime shumë, sa fatkesish se kanë ba shumë emigrime në për shtetet e bashkuara të Amerikës, në për shtetet
Evropës, për me gjithë një jetë më të lumtur ekonomike, dhe dhe për shkak të politikës shtetore, komuniste, jugoslave të tjerë, se ne dimë se slave, çka kanë menuar dhe turci, çka kanë menuar mi se ta shëkullorën bini edhe për poplin tonë. Por prapë se prapë, kësua shumë mirë, sa vend dytë, edhe të falë ndërua dhe rinin, cilë shkollon dhe ndëkohën shtetet huaj, një zunë, një kulturë tjetër, një kontinent tjetër, kanë dëshi për shdo vjetë që të vinë, shdo vjetë që të vinë e vendin e vetë, me pa të pare të vetë, me pa familjet e vetë, a themelit e të pare të tyre, a janë gjamë sukses, po dhe riparojnë, ndërtojnë shtëpijat e vetë, të parve, rruga, ura, shkolla, i dimojnë komiteti shqiptar, komunes, a janë shumë sukseshme që rinja jonë me pa dhe jetën tonë të dikurshme të cilët kanë kalua, apor nalë si prindet e tyne mund të regua edhe qka do të thot jeta dhe vepra, a jeta ekonomike e të parve, gjyshave, së gjyshave tonë të cilët njohën ma mirë. A janë sukses i mathe për rinjë tonë edhe dëshoj se gjithë popullin edhe gjithë rinja jonë të jenë të bashkuam, të mashken urejtja përqarje, po të jenë të bashkuam të organizuam, ku organizimi përfshin gjitha sferat e jetës ekonomike, politike, shëqërore, si të në venin, si të krajinë, si në shtetit, e pa marë prasnë se qka. Se vërgjegja, ashtë vërgjegja, respekti dhe kultura përfshin në veprën të rinë e vërgjegjës njërzore, ku anë bazë e cilësive, materiale dhe shpirtnore, shumë rëndësishme për rinin tonë, ku rinja jonë ashtë bukur, e shkolluar me shumë fakultete, me shumë universitete, me doktoratura, me gjana shumë të bukura, me gjana nështë që si ka kuri Republikë e një Shqipëslavi, kuri sepse dëshira jonë, qëtë pone malësorë në akën puna, akën puna e në akën shkollimi. Se puna se tjeri në drejtë, se prej punës lindi, edhe prej punës lindi edhe gjuha, lindi dituria, lindi organizimi dhe lindi dhe shësria. Dhe më ta që janë gjanë shumë rëndësishme jetës, shumë rëndësishme, me dërgjegje njërzore, e më rralë. Në fakt në vepra tuaja që keni dashur që t'i dokumentoni, flitet do të thot për kulturën shqiptare, dhe do të ndëllitemi me këtë fakt që sa vështirë është në mërgim në shtetë e bashkëtë Amerikës në fakt të një ato generata kanë lindur e tjerë dhe është vendi tyre që të ruhet kulturë e shqiptare. Si ishin një situatën konkretisht në shtetet e bashkuat e Amerikës? Unë e të vërtet rinia nuk e flasin se kuptohën se rritën edukohën një zonë të huaj, një shkollimet e huaj, një kontinent të huaj, ljartë prej aleut, prej vendit, por sa do pak e flasin gjonë Shqipe, ami po shkrimet e ledzimet, a romanit, a libra tjerë historike, nuk mujt të jenë pajisën dhe vërtet, se nuk kanë zonë, nuk e një me zonë, por dëshirë aty në ashtë dhe me i pa, sidomos dhe fotografi, sidomos dëshirë aty në me folmeta, se qka e si e arde, për arde, ku e si e shlufte, anëmisja, te e më radhë, ashtu e ka në rinia të cilët rritën në shtetë e bashkuarët Amerikës komplet, por të falimendrua edhe shosatët të organizata që e në New York, po dhe kishën katolike zoe shkoder, se në bashkohën zithmonë, në bashkohën si një familjet e male, zithmonë Don Pjetër Popaj e të tjirë më radhë, të zithmonë spjegojnë historinë, kulturën tonë, originalitetin tonë, identitetet tona, përgjyshat, babgjyshat tonë, për ujtë e trojve, gjuhës e të kulturës, se në gjanë shumë rëndësishëm për rininë që rritën shtetë e bashkohet Amerikës. Tu e kërë falimendrua se ta që për para, që të vinë sa ma shumë këtu, në veninë e vetë për me pa, adha ta vetë që ka do të thotë veninë e vetë, që ka do të thotë trojtë të parve, themelit e atyune e të cilat e kanë lao me gjakë. E kalam e gjak me rojt, jetë identitetit, kulturë, originali, këtë temperamentet që i kene nësot, këtë psikologi dhe moralit tona. E shumë e rëndësishme, shala vazhdojnë të jetë dhe të bashkuam dhe të organizuam dhe dëshoj që një ditë qëtë popullë shqiptarë, pa dhe në krajin e fe, që të bashkojnë brenda një kufinit të gjumë e kulturë e letërës e artë, që të jetonë të bashkuam, të organizuam, të jenë të përbashkë në gjithë të sfilë dhe në gjithë restë. E në popullë shqiptarë, ku dhe qashtë? Mirë, ndë një mesaj për atat që janë duke në ndjekur si këtu në Mesje për në shtetet përshkuat Amerikës, ndoshta edhe për brezat e ri shqiptarë që jetojnë atje, apo ndoshta edhe për atat e cilët pa tjetër dëshirojnë që t'i kushtojnë edhe një përkushtim të veçantë fakteve historike, apo të merën në këtë drejtin? Une dëshoj si zdo rini, atë poplë shqiptari cilë janë shtimigruar, pa mërë për asynë vendet dhe krahine, në shtetet bashkuarët, Amerikës, anë Amerika, anë në Evropa, ku do, lesin më starojnë gjuhën e nanës, ku në gjuhën me amëri botës, vendindin e të parve të tyre, ku në vilindje, ku a ku një shejtë, do më tha, vilindje e shejtë, më starojnë të aditës dhe akonit të doket tona,
ku janë me sheku me rall, që të vinë sa ma shumë të riparojnë, të ndërtojnë shtëpijat e veta, se familjet e tyne të arshëm, pararsit e pasarsit e tyne, se të lënë një kulturën e të parve, se kultura jona, kulturë ordinare, kultura me pasur Balkanit dhe Evropës, se të jenë të pajisur me çdo gjë ekonomike, me çdo gjë të punojnë ekonomike, po dhe politike dhe shkencore, sa ata jeta njeriut, se të vazhdojnë jetën, se mos të harrojnë kurrë lindjen e vet. Se fatkesisht, kanë dalë për disa malet e malësis, nuk shisha kur një njëri, nuk shisha shpijat e zhbrasta, do më thanë është mirim, a kezë, a më katë, por në Zotja është i malë, edhe shala dhe pëmëroj, edhe malizi, dhe po do të hinë edhe njën një European Union, ku do të jetë edhe liri me fort, edhe liri me pasun, që të shojnë edhe ta që vendidhja është diqka, Velidja Andrit Djelë Han, a jetë dhe pasurie male, a e pa që mori, e pa, du ma tha, e pa kur fa, du ma tha, me zithë fa arit pasuri që ka bota, pasuria e dheut, pasuria e veni ku lindu dhe vërrit e dhe zhvillove. E, dërshoj që të vinë sa ma paren, e të punojnë, e të jetojnë, e të shkollonë, e të këtë kryojnë jetë të bukur të lëmëtur, e jetën e velidin e vetë ku është Drita Lëhana, për mua është djeli ma, për mua një pasurie male, që moshën. E më rallë, jeta. Një pyetje të fundit, në fakt, ku mund të gjenden veprat tuaja? Veprat e mi gjenden të gjitha bibliotekat e shteteve të Shqipërisë, gjenden në Prizren, në Shkup, gjenden në Tiranë, në Universitetin, gjenden në arkivat më të njohëta që i ka Instituti i Tiranës i Shkupit dhe Prishtinës, gjenden edhe në duart e historiave, poetve, akademikve të tjera tjera të cilët mi kanë lypur dhe ba kanë dërgohë qysh Australijet, Francët, Gjermanijet, Belgjikët e gjithë vendeve të Evropës. Pa ashtu në gjinët në Tiranë, se janë të botuar masë 6.000 libra, a 7.000 libra dhe më ta janë gjithë këtë përhapura. A në arkivat mund është me gjithë, Marin Berletin, Rome, Gurakus, Universitetin, Tiranës, Bibliotekin, Tiranës, edhe në kishat franceskane, si Durë, si të Peshkopi, si të Lezhës, si të Tetovës, si të Shkupit, si të Prizrenis, si të Klinës, e tjere tjere më rralë. Të do më thanë gjithë anët, ka rranë në duart e ledzoseve, në duart e ledzose, në duart e historanve edhe akademikve, shumët, edhe jamënua të gjithë librat e mi studimore, jamënua me një pen të butë, që të bëjnë sa më të kuptuashëm për ledzosit, për historanët, jamënua formate për ndëveçantë, për studiosit dhe akademikë, që më shtetën fort të referencët, të arkive dhe të burimet, që janë shumë rëndësishme për shto studios. E, këto janë veprat e mija të cilat e mundu, me vjetë, për më arritë diçka në histori, për me fort vërtetën në histori, trojve komple shqiptare, pa marë prasur vendet e krajine, edhe sidomos për popullin e marsor të antëmendësis, ku është e vërteta. Atëherë, thate që pa tjetër mund të presim së shpeti dhe veprat e tjera, kështu që në mbetet që të takohemi pa tjetër edhe me ndonjë vepër të re që ta komentojmë dhe diskutojmë gjithashtu edhe prezenca juaj në Masim nuk mungon, kështu që besoj se do kemi rastet e tjera, kështu që vërtet ishte kënaqësi që ju kishim në studio dhe bëm një bisedë më të gjatë. Faleminderit nga zemra, në ftesën tuaj, faleminderit edhe në stafin e punën e radio të televizorit, me të vërtet një personalitet me burimet tuaja, me zjarët tuaja, me aktivitetet tuaja, do më thaj janë të pasura, po janë të besoshën të gjithë shqiptarët, e gjithë shqiptarët pa marrë arsyet vendet dhe krahineve, kuplit e gjionë Shqipe, faleminderit edhe në respektin tuaj, në moralin tuaj, në se e ketë gjitha me zemër me shpirët, ku gjithë pojnë vetëm respekt e minohi për ju, e gjithë pojnë, ku do që janë popë të shqiptarë, ju faleminderit vetëm nga zemëra, faleminderit. Faleminderit jo. Shikues të ndëruar, më mbetet ju falenderoj dhe ju për vëmendjen tuaj që qëndrohet së bashku me ne. Mirupafshim në emisionet e tjera.